Pas takimeve të pasdites me krerët e partive të koalicionit, kryeministri Ilir Meta ka piketuar emrat e kabinetit të ri qeveritar. Në listën e ministrave figurojnë emrat e rinj si numri 2 i qeverisë zëvendës kryeministre dhe ministre e punës Makbule Çeço. Një emër tjetër i ri në kabinetin Meta është Preç Zogaj, aktualisht këshilltar politik i presidentit Mejdani. Liberal Demokrati Zogaj do të jetë ministër shteti pranë kryeministrit. Vendin e Ylli Bufit si ministre ekonomisë dhe privatizimit e zë Ermelinda Meksi, e cila zëvendësohet me Kastriot Islami në postin e ministrit të bashkëpunimit ekonomik e tregtisë me jashtë. Rikthehet në krye të ministrisë së pushtetit lokal Bashkim Fino, i cili zëvendëson Liberal Demokratin Arben Demeti. Është ndarë Ministria e Punëve Publike e Transporteve. Socialdemokratëve të Qinushit u është propozuar Ministria e Ndërtimit për Shulin, ndërsa Liberal Demokratëve të Cegës u është propozuar pjesa tjetër, Ministria e Ndërtimit, për të cilën konkurrojnë Gramos Pashko dhe Arben Demeti. Në kabinetin e ri qeveritar Meta, ish-kryeministri Majko nuk ka marrë asnjë post ministror. Ndërkohë i lëkundur është posti i ministrit të Drejtësisë Ilir Panda. Në ndryshimet strukturore të kabinetit të ri qeveritar, kryeministri Meta ka eliminuar Ministrinë e Informacionit, Ministrinë e Reformës dhe Sekretarin e Shtetit për Integrimin Euroatlantik. Kryeministri Meta ka ruajtur nga kabineti paraardhës Majko, Ministrin e Jashtëm Milo, Ministrin e Rendit Poçi, Ministrin e Mbrojtjes Ajde Raga, Ministrin e Financave Angjeli, Ministrin e Kulturës Edi Rama, Ministrin e Arsimit Ruka, Ministrin e Shëndetësisë Solis dhe atë të bujqësisë Gjuveli. Megjithatë, sipas kryeministrit Meta, vetëm të hënën do të mësojnë zyrtarisht emrat e ministrave të rinë të vjetër të kabinetit të tij qeveritar. Sot kryeministri Meta, por edhe ndonjë ministër, është konsultuar edhe me presidentin Mejdani, i cili do të jetë etapa e fundit në të cilën do të kalojë përbërja e qeverisë së re.